Adotari lidhja e sindikateve të Maqedonisë të Binqeverinë të rris pagat në sektorin publik për 2806 denarësh. Lidhja e sindikateve të Maqedonisë po zhvillon betejën brenda kuvendit përmes amendamenteve ku kërkojmë ka të gjithë deputetët të votojnë amendamentin për rritjen lineare të pagave prej 2806 denarësh. Përndryshe punëtori mban mend dhe faqënaçinë e tij do ta reflektojë në zgjedhjet e ardhshme. Cili është plani B i LSM-s nëse qeveria nuk i siguron këto mjete? Në pajtueshmëri me pagën minimale, ne si punëtor kemi mundësi që aty ku nuk do të ketë harmonizim të pagave të parashtrojmë padi. Kush dhe si do të padis shtetin? Punëtori dhe lidhja e sindikatëve të Maqedonisë. Në çfarë niveli është dialogu social mes përfaqësuesve të ekzekutivit dhe sindikalistëve? Dialogu social pas një maji të ushtuk nuk ekziston më, për atë arsye themi se kur ka grev nuk ka më dialog social. Për këto dhe shumë çështje tjera, përgjigjet më të rëndësishme jep kryetari i lidhjes së sindikateve të Maqedonisë, Darko Dimovski. Na ndiqni.